Falënderimi i takon Allahut dhul xhelal. Salavatet dhe selamet janë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e pasojnë këtë dinë tek tërtin ditën e gjykimit. Duke pas parasysh se kemi fol për disa kaptina, të cilat kaptina na folin se çish më bëh hazër për namaz, janë edhe një tre kaptina të cilat do t'i tejkalojna për ata syj se ka të bëjë do thot më tepër me punën e pastrimit grave. Ashtu që do thot si derse janë interesant për burrat të cilët janë të martuar, edhe të cilët kanë gra, edhe për grat, për motrat tona se kur janë për namaz dhe kur nuk janë për namaz. Atëherë pra i kalojna do thot ato pjesë të fikut, sot inshallah do të shpjegojna për disa ajete të cilat Allahu dhul xhelal na obligon me namaz, edhe për disa hadithe të cilat folin për vlerën e namazit. Thot pra këtë djetari, duke zgjedhë dhe thot disa ajete prej atinëve dhe thot, ka zgjedhë dhe thot suratul bejjine, ajetin numër 5, në të cilën thot Allahu dhul xhelal, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin, hunafa'a wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Dhe thot me këtë ajete Allahu dhul xhelal na shpjegon se na ka urdhnu me çka, që Allahun do thot me njoft të vetmin pa shoqëriç, e cila do thot është fe e pastër, e cila fillon do thot prej Ademi alayhi salam e rrallë pejgamber se cili çka vjen tek te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj çka shpjegon, thot wa yuqimus salah, do thot musliman kush janë ata të cilët do thot e falin namazin, wa yu'tu zakah, edhe ata të cilët e japin zekatin, wa dhalika dinul qayyima, ki pra është dini i plot apo feja e plot. Do thot me pas fejën e plot, po desh kam i pas disa kushte, ato kushte cilat janë namazin me fal, zekatin me dhon. Edhe këtë këto do thot më bën vetëm se për Allah, për kërkan tjetër. Në një ajet tjetër të suratul Beqara Allahu dhul xhelal çka thot, warka'u ma'ar raki'in, binin në ruku me ka me ata të cilët bin në ruku. Rukuja është një prej elementeve të namazit, edhe zakonisht apo këton përdore do thotë si shenjë falënderimi apo si shenjë mirënjohje. A i kini po do thotë edhe na përfet qera, edhe na për kultura tjera, kur donë dikujna mi thonë falënderim, për shembull del kënon tani ka këtar ose tani artist ose tani sen, e ato i bojnë aplauz, ai masën e man fond çka ban për ulet, apo tani apo sigur më thon me ra në ruku. E na për ulin edhe rukuin e bojnë akujna Allahu dhul xhelal. Apo tani sa ai meriton të thot rukuin edhe ai të thot meriton për ulin edhe kurkush tjetër. Po ashtu Allahu dhul xhelal në ajetin suratul Beqara 43 çka thot, na le pa thora madam se shumë e kështu. Wa aqimu salata wa atu zakah. Do thot e keni për obligim me fal namazin edhe me dhonën zekatin. Në një ajet tjetër Allahu dhul xhelal për thot wa aqimu salata wa la takunu min al mushrikin. E falni namazin e mos u bani prej mushrikëve. Do thot këtu çka? Do thot këtu shumë rrap po ka thosë se çaj çka duke fal namazin është anën e mushrikëve. Do thot ajeti është në surën Rum 31. Nëse i morëm të thot ajetet në Kur'an, të cilat folin për namazin janë të shumta. E ki dietarit do thot i cili po fol do thot për punët e namazit, këtu i ka përmend do thot disa veç për me kallëzue se do thot obligimi i namazit nuk është që ju kam tek dikujna, po çka? Është urdhën kuranor me të cilën Allahu dhul xhelal për na obligon, edhe këtë urdhën do thot duhet me quhe në vend. Për çka? Për të arsye se ne jemi umeti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe ne i keni dhënë një besë Allahut, çka kena thonë se me na wa ata'na, na o Zot ndëgjum, edhe çka ta e kena ndëgjue e respektojna. Do thot e kena ndëgju urdhën tan se ne ke urdhënuar neve me namaz, atëherë urdhën tan do thot po e quajna në vend. Ndërsa për hadithet janë të shumëta, inshallah do të mundohemi me lexuesat mujna me mrin. An Ubadet ibn Samit radiallahu anhu qal, është njëri prej sahabeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i cili pas ka emrin Ubadet ibn Samit,
i cili e kanë dëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thonë: Khamsu salawatin, pes namazet, iftaradahunna Allahu ta'ala, të cilat na i ka bon farz Allahu dhul gjela. Men ahsen el hudu, kush e mer abdestin pasht, su kush ka e spikum dhe të punë në abdestin. Wasallahunna li waqtihin, edhe thot i fal namazet në vaktin e vet. Dhe thot e mur abdestin pasht edhe i fali namazet në vaktin e vet. Wa atamma ruku'uhunna wa khushu'uhunna, edhe e plotsoi rukujin e namazit. Dhe thot kur ra në ruku e boni rukujin tamam. Edhe e fali namazin me khushu. Për khushuin, inshallah do të shpjegojna kur vjen te shartet e namazit, po shkurtimisht do thot e fali me frik, respekt, kadal kadal, jo duke u gut, po javash javash. Çka thot? Kana lahu ala Allahi ahdun. Çiki njeri te Allahu dhul gjelal e ka një bes. Do thot Allahi që ti na njeriu t'ja ka dhon besën. Kujna? Që ti na njeriu i cili merr abdes, i fal namazit në vaktin e vet, duke e kri rukujen tamam, edhe duke e quhe khushujen tamam. Që tina njeriut, Allahu dhul gjelal ja paskadon një bes. A e din shka në më tonë bes, a vlezen. A e ke po me danikan, kur je në hasmi, je në gjak me danikan. Edhe shkon një aqon një njeri, edhe i thugot i dost, apo mjep besbe, a e thot, besën e Zotit e kje një javë, a dy javë, a një mujë. Edhe a i mrena që tina dy javë, apo një javë, apo një mujë, sa ta ka dhonën, ti shëtitë, shkon pazar, kthehesh, na tonë, këtonë, a i kur nuk del me ta zonë, vëllot. A masit ka përcena jo java, a të remo, veç shkon të këshirë shpinën për masë, mësë për kërset dika dhe një fishek, pëse më s'ka besë. E, Allahu atina i kosh mi falë, që tina njeriut i cili, po marë ka abdes, dhe thotë për më falë ka namazin më abdes, jo pa abdes, për falë ka në vaktin e vetë, rukujnë për bajka ruku, khushujnë për bajka khushu, Allahu për janë ka këtina një besë. Qëfar besë? Thot, e njagë dhe fira lehu, mas për herë për janë ka besë, që Allahu me bo makfiret, me afal gjunahet. E kemi qarë. E njëri dhe thot, kër nuk ka gjunahet, soni ti në kështë në gjenet. Se në gjenem, se ka me hi njëri, se be pi gjunahet. Dhe thot, se cili hi në gjenem, se be pi gjunahet. Ama, kër Allahu e ban makfiret, jafshin gjunahet, që ka bohën? Atëre dhe thot, hinë në gjenet. Se më konën 0-0 sevape, edhe 0-0 gjunahe, me konë se delë për para Zotit, 0-0 gjunahe, edhe 0-0 sevape, dhe thot, hinë në gjenet. Ama që ishka falë namaz, jafshin gjunahe. A sevapi sa ashtë, do të spjegojna për sevapin, henet. Atëre dhe thot, që ki njeri e ka gjenetit, isha Allah, në gjelar në e bërë nasim. Thot, u e me lem jafhal, po që njeri i cili, thot, nuk e falë namazit, nuk me rabdes, rukuj nuk e kri taman, khushu nuk ka taman, su kur shka shpesh herë në banë puna vaki, shkojna me mor abdes, kamën e këtë harru pa pala, po se shkojna me mor abdes, apo këton, brujlat në kanë metë, kërpun heq, dhe thot, mas për herë abdes, se këna taman, masën e hinën namaz, rukujna, apo këton, halau pa thonë mirë, subhanë dhe rabbi ladhim, semi Allahu limen hamidin, Allahu ekber, khushuin kërpun heq, dhe thot, i kina bon punë të kështu, dhe thot, namazin të aman, jo, abdesin të aman, jo, rukujn të aman, jo, përse taj ka përmen, dhe thot, ki Ubadhe ibn Samit, këto elementet e namazin, dhe thot, këto nuk i kina, atëherë pra masis i kina, shka thot, u e me lem jafhal, fe lej se lehu ala Allahi ahd, që ki njeri të Allahi nuk ka bes, mos lipe bes për Zotit, ki dhe thot, bes nuk ka, qka, in sha e gafara lehu, nëse donë Allahi që ti na mja falë, se nalë kërkush, se Zotin nuk mundët kërkush me kushzu. Nëse donë mja falë, ja falë. Ve insha e adhebehu, e nëse donë me bo azab e banë. Dhe thëtë, nëse donë mja falë, ja falë, pa nëse donë me bo azab e banë. A i kemi qartë. Me këtë hadith, shka jepë me kuptu? Me këtë hadith, jepë me kuptu se edhe disa njerës të cilët namazin nuk e falin, po ndështë Allahu dhul gjelal ju më shirohet për shkak dhe një veprës të cilën aje ka bon, të cilën Allahu dhul gjelal e ka pravdu pitina, ka me hinë gjenet. Ama jo gjithë se cili, dhe thot jo gjithë se cili, po kujna do të zotim ja falë, ku shanë ato, aje i dinë.
Ama qaj i cili do në me mërë bes, që me hes të aman, atërë dhe thotë dohet me falë namazin. Se qaj që ka e falë namazin, e ka besën për Zotit, që Zotit ja falë gjunahet, edhe ki nuk ka punë me gjehenemin, inshallah Allahi në banë për tëmë. Ki hadith, dhe thotë ashtë për hadithave, qënosh, të fort, sahi, të cene e transmiton Ebi Davudi në përmledhën e haditheve tina. Transmetohet dhe një hadith tjetër prej Enes ibn Malikit radiallahu anhu, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka shkuar në Miraj. Pse? Se në Miraj ju ka bon farz pejgamberi sallallahu alaihi wasallam namazin. Do thotë këtë farz të qera ju janë bon farz në dunjo, ndërsa puna e namazit ju janë bon farz kur ka shku në qil direkt, do thotë kontakt Allahu dhul gjelal me Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, edhe Miraj dhe thot ju ka bon farz puna e namazit. Çka thot? Faradallahu ala ummeti 50 salaten. Po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu ummetit tem ja boni farz 50 namaze. Faraj'tu bidhalika hatta marartu ala Musa. Edhe u ktheva thot me kët urdhën, 50 namaze me i fal. Tek derit i thot sa mrinat e Musa. Fekale, ma ferad Allahu leke ala ummetik. O Muhammed, qëfar farzit dha Allahi tyje për umetin tan? I thash, më obligoj me 50 namaze. Qa tha? Tha Musa, fergje ila robbik, fe inne ummetike la të tiku dhalik. Tha, qire shko dhe njëherë të Zoti, edhe kërko që Zoti le ta zvoglon këtë 50 namazën, se umeti jot nuk kanë mundësi me i bon 50 namazën. Fa rëgjani fa wadha shatroha. Edhe u ktheva thot, e ngova Musën, edhe ktheva të Zoti, e kushkova të Zoti, Zoti ma zvagloj di numër. Apet erdhat e Musa. Kur erdhat e Musa, më tha, shka tha Zoti? Thot, mi pakoj që kaqë. Tha, shko dhe njëherë, tha, se asë që tanë do këmullit me kry umeti jatë. Thot, shkova apet të Zoti. Kur shkova të Zoti, thot, ma pakoj apet, edhe një numër ma pakoj. U tuk thuj, shkova të Musa. Kur shkova të Musa, qka tha? Tha, shkova dhe njëherë të Zoti, se apet nuk mundet umeti jatë me kry këta. E shkon për nga mire, sallallahu aleyhi ve sellem, apet të Zoti. Kur shkon të Zoti, i thot Allahi, hije khamse, wa hije khamsune, la ju beddu l'kawlu ledeje, fa rajatu ila Musa, fa kal. I thot Allahi, tu kanë bon 5, ama shpërblimin e ka të 50-ve. Se une, atë se vapin që ka e këmë dhonë, nuk e këthej të mas. Numërin ta këmë zvoglu, ama se vapin, nuk e këthej të thot të mas. Ashtu që, qaj që ka i falë 5 vakt namaz, e ka se vapin e 50 vakteve, të cilat ju kanë bon farz, Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Ama 5 këmi falë, asë vapin e ki 50-ve. E i tha Musa, shko këtheu edhe njerë, se asë 5 vakte u me tjetë, zëllë që kanë me mujtë mi falë. Qka thot? Thot për Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, istahjejtu mi rabbi, mërdë marë më pi Zotit, me shku mi thonën, zvoglova ma. Pin 50 vakte, të cilat na u kanë bon farz, ka shku ka kërkue Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem për ka, për neve. Për neve lehtësim. Pin 50 janë bon 5. E Musa ka thonë, shko lip, edhe pak le zvoglohen, ka thonë, mërdë marë më. A kemi qartë. Dhe thotë, ketë rrugë e ka bo Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem për ka, për neve me na i letue. Pin 50 na i ka bon 5, na edhe qëto 5, pritojna dhe thot me i falë, ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka ardhur më marrë me shku te Zoti me lipën më edhe pak me i zvoglu. Pse? Për atë arsye se Zoti i ka thonë pensi fal, ama i ki sevapin e 50-ve. E inshallah Allahu dhul jilal dava biatin çka i nejna gati do thot këtë në 5 namazeve me të cilat namaze nëse i nejna gati kena fitue besën e Allahu dhul jilal. Ndoshta po mujni me vrejt, mas për herë e përmenda një hadith të Ubadhe ibn Samit, i cili ashtë një api i shokëve të pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, po i cili pak ma larë. Ndërsa Enes ibn Maliki ashtë një shka ma tepër akon nga të pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem.
E këti djetarë që e ka shkuj që qitapin tash për e shkun, edhe një hadith tjetër, me një njëri shka konë halohë mangat me pegamberi sallallahu a.s. E halohë mangat me pegamberi, kush ashtë? Ngruja e tina, Aisha radiallahu anha. Spedia po mujni me vrejtën se, dhe thot, ulemaja, edhe qitapet kër i shkrujnë, i nisin gjonat pi matletës, po masën e pak majerona, Edhe meselet dhe thot, qështu duhet mu kuptu? Njëherë të letër, po masën e pak matronë, po masën e atronë. Jo, po për klop atronë, masën e musë për mujtët me i quët dhe thot meselet. An Aisha të radiallahu anha, anha kalet, dhe thot Aisha radiallahu anha, që ka për thot? Fardu salati rakatejn, thot u bo farz namazi dy reqate, dhe thot në fillim, kër janë bo farz, Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, sabahi i ka pas dy reqate, drejka i ka pas dy reqate, ikindija i ka pas dy reqate, dhe thot këti kanë pas ka dy, fi hadari wa fi seferi, deshkjeve në lëtim, deshkjeve kun, deshkjeve të shpija, dhe thot desh në lëtim, desh të shpija, dhe thot ka dy reqate, fa e karrat salatu seferi, wa zidet fi salatil khudar, thot namazi i udhëtimit me dy reqate, ndërsa për namazin e atina që kanë të shpija, që kanë nuk kanë në tem, ushtu u bon 4. E kemi qatë. Dhe thot namazin fillim, për ko ka bon obligim, ko ka bon ka 2. E masane qka, për musafirin ka me 2, a për ata të cilët janë të shpija, dhe thot i falin ka 4, su kush kanë drejka 4, su kush kanë ikindia 4, su kush kanë jatësia, dhe thot 4 reqate. Kjo është ka jep me kuptu, kjo jep me kuptu që dahi se puna e namazeve dhe thot po daloj ka, disa ko kanë 2, disa ko kanë 4. Po për atër syje dhe thot a i shka në thim, i falë që ashtu që shakonën në fillim për shka, këtë lehtësijës namazi. Dhe thot për shka këtë lehtësijës dhe thot metët me 2 e nuk i banë dhe thot 4. Pasaj thot, wan e bi Hurajrat e radiallahu anhu, ennehu semja Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem jekul. Transmetohet prej Ebu Hurajrat radiallahu anhu, i cili e kanë dëgju për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem duke than. Erejtum, thot, a e kini po, lau enne nehren bi babi e hadikum, thot, me konë që ndodhë, që dikush me pasën një rejt, për para shpijës vete, apo për para derës vete. Ha? Thot, jëgë silu minhu kullu jaumin khamse me ratë. Thot, edhe 5 herë në ditë, thot, lahët, ta jo reka, hen, del. Thot, hel jëgë ka min dur nihi shej, a ka mundësi që ki njeri cili 5 herë në ditë, hen rekë, del për rekës, me i metë në trupin e tina dhe një papas të rti. Kalu la jebka min dër një hishej. Thanë, jo, nuk mundët me i metë këtina njeriut papas të rti dhe njëse në trupin e tina. Kalu, thapin Amir sallallahu aleyhi sallam. Fe dhalike methëllus salavatil khams, që kjo është shembulli i 5 namazeve. Jemhu Allahu bihin në lëkataja, Allahu dhul gjelal, i fshin gjunahet e njerëzve. Dhe thot 5 herë në ditë çaj njëri që ka fal, dhe thot ju fshihen gjunahet. Sikur çaj njëri i cili e ka një lumë përpara shtëpisë vetë dhe sa herë çka hin edhe del, ka përcen aparat lumin, atina do thot nuk i met papastërtin trupin e tina, po edhe çka njëri që ka 5 herë në ditë i fal namazet, nuk i met do thot papastërti në shpirtin e tina, inshallah Allahu dhul xhelal na pastron me namazet tona. Thot Wan Abdul Malik ibn Rabi an ebihi an gjeddihi kal. Transmetohet pishtina Abdul Malikit, i cili e ka ngue babën e vetë, a baba i vetë e pas ka ngue gjyshin e vetë, dërsa gjyshi vetë e ka ngue për nga merin sallallahu aleyhi ve sellem duke thonë. Allimu es sabije salat ibn e 7 sinin. Thot mësoni fëmijët e juj, të cilët i kanë ka 7 vjetë, namazin. Dhe thot e pasme për obligim që fëmijët e tonë, kur t'i bojnë 7 vjetë, me anisë me mësu se që kanë 7 abdesti, me mësu elhamdullahin, me mësu që shmenet në safë,
Me e kanëzu se shkanë kiblia Dhe thotë, pinë 7 vjet E pas mi për obligim Fëmijëve ton Mi anis, mi amësu dhe thotë namazin Pas të shka thotë Vëdribuhu alejha Ibnu Ashr E thotë, kur t'i bojnë 10 vjet Nëse halitën ka pak E nuk nejnë urd E ke po fëmi që shalitën ka pak Shëtitën a për gjaminë aton, këton Bojnë potere, kur t'i bojnë 10 vjet Si mës të ngojnë bashmir Atër e banë dhe ka pak mirë rej Ashtu që për këti hadithit kuptohet një sen Fëmi që ka e nërë 7 vjet Edhe bojnë potere në gjami Atër e ju këshirët me zgishtave Se i vogël, halës i ka kuptu Ama si t'i banë 10 vjet E për pjet ajtër, Edhe halitet në gjami Atina do të ka dhe një shpullë Mi am shu Ose nuk donë për shemull mirë me imsu gjonat Falet shpet e shpet Ose merë abdes të gu të halit të bëhtën, Ata banë me qërtu kapak Banë me re kapak Përshka që me kuptue seriosisht dhe thot punën e namazit. Dhe thot me kuptue seriosisht punën e abdest. Me kuptue seriosisht paracitjen për para Allahut Dhul Gjelal. Pse se më 15 vjetë, më veç janë njësë me hinën në rëndin e burrave. Ama te këtët e se s'ka hinën në rëndin e burrave, atëre dhe thot me të mirë, edhe me muhabet, edhe me lafe teshme. Ama kër t'i banë 10 vjetë, nuk do në mengu, atëre banë edhe ka dhe një shkullë mi a gjekë. Po ashtu Transmetohet për njëtit sahabi Se për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem Ka thonë Idha belega euladekum seba asinin Thot kur ti mushin Fëmijët e ju 7 vjet Feferriku bejne furushihim Thot ndani Në përshtratna Qëka dhe me thonë Me konë se e ki një gjallë dhe një qik Edhe tek të ertin 7 vjet Kanë fletë bashkë me një shtratë Kër t'i bojnë më 7 vjetë, dhe thotë do t'mi nda për shtratit. A këtër, qikat milon me fletën me një shtrat veç, gjendë milon me fletën me një shtrat dhe thotë veç. Fejda belegu ashkë sinin, fedribu hum ala sara. Thotë kër t'i bojnë 10 vjetë, e nëse nuk dojnë me hi bashkë rendë mirë namazit, atër e kini drejtë me i rejka pak. Dhe thotë me i qërtu edhe me i bojnë tërbije, me i bojnë edukatë. Thot, Antalha ibn Abdullah radiallahu anhu khal Gja e rëgjullun ila Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Min ehli nejt, tha iru rres Thot, erë njonit e pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem Pi nejtit Kure përmenin dhe të djetartë islam Se erë njonit pi nejtit Sukur me thonë të na erë njonit pi manit Edhin, dhe thot, pjatinve Padhajnë, shkajnë, apëton Shka nuk din kultur, nuk din bonton, nuk din Tabia, që shmësien, a pëtën E pra të rësuje, ki djetari ka dhënë Dhe pikajt ka ardhë ki njeri Qka që për me ka dhënë që ke pak si njeri jegër Zdit ke mësien Mirë me folë me pegamerin Sallallahu aleyhi ve sellem E kur ardhë ki njeri Të pegamerin sallallahu aleyhi ve sellem Që shi shkon Flokët pa krejhic Sa e di ku a i shkan është përshimën I civilizum Shpari herë e ndrejsh flizurë Flokti ndrejsh një herë, regulohet, ndrejshet Se ka me folë me një njerit mal Ama i shka Dhe thot Se ka derta pëtën Për kur gjohë heqa i së regulohet as veta pëtën Ashtu që pja ka dhën edhe tabiatin Se që shi ka pas dhe thot ki njeri E shka i tha Ja nisi ki që ta i pilar Me vikat një shka, me folë E pëtën, pilar E kur ja nisi ki me vikat edhe me folë pilar Për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem Qka tha? Tha lene me që të hangë të afrohet pak të angoj Shka për thot ki, shka për lip ki Edhe ilan u dhe këtina A këton që për më afru të për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem E kura afru, shka tha? Kura afru e janisi me vetë për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem Tha a pes namaze janë veç farza? Ha? Qërë, minë herë të parën pyti, ja pëjtën shka, a veç 5 namazë janë farza? I tha për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, po, 5 janë. Tha, a ka qera përveç këtë dhe 5-ve? I tha për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, jo, nuk ka qera përveç se si dush me bo na file. Dhe thot, 5 i ki farzë. Dhe thot, sabahi, farzë, dreka, farzë, ikindia, farzë, akshomi, farzë, jacija, farzë. A më dollë me falë namaz natës, nuk nalë kërkush Dollë me falë namaz duha, nuk nalë kërkush Dollë me falë sunet para gjumajës, nuk nalë kërkush Dollë me falë sunet mas gjumajës, nuk falë kërkush A më farz, pensja Masë e nej, qëkej tha?
Tha, ka da njësën qeter, i tha për Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si jam u shehri Ramadan, tha me agjinu muin e Ramazanit. A tha, a ka da njësën qeter përveç kësajna? Tha, ja, nuk ka, veç nëse don ti mishtu, don mishtu gjashtë Shevalit i shton, don me agjinu të hanetejt e agjinon, don me agjinu e ditë të bardha e agjinon. Ama farzi, mui Ramazanit ashtë. Qëka i tha? Tha, a ka da njësën qeter përveç kësajna? Tha, po, qka zeqati? Tha, po veç zeqatja, po veç zeqatja, tha, ashtë farz. Po nëse donë me shtu dhe njësen qeter, me donë dhe një sadakaja, me janë i mund dhe një kujnë e dhe njësen, aja ashtë, qka, vëndesarisht, ama farzi, 2.5 i zeqatit ashtë. Qka tha? Masi i murë këto, përgjegjë, për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, tha, vallohi, asë nuk i shtoj, asë nuk i pakoj. Asë nuk i shtoj, asë nuk i pakoj. Dhe me ke, 5 vakteve që i fali, veç muin e Ramazanit të agjinoj, edhe veç 2.5 jap zeqat, edhe heci këtje rifi. Se s'ka vakt këtje, do të më këtija apet në atë malin e vetë, atë jeku ashtë. Masi heci ki, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këtën veç kametën ati prezent, shka pjetë, tha, ef leha in sadak, vallahi ka shpëtu që ki njeri nëse e fol vërtetë. Dhe tha, që ki njeri ka shpëtu nëse e fol vërtetë. Dhe tha, një njeri i cili e fal namazin, veç farzi po folim. Edhe një njeri i cili agjinon veç farzin muin e Ramazan. Edhe një njeri i cili e veç farzin 2.5 zeqatit, që ki njeri ka shpëtu. Ashtë në besën e Allahu dhul gjelal. Ama shkat shtojsh, atëre shkojnë të të shtu ti se vapët e toa, shkojnë të të rritë veni jëtë në gjenet, shkojnë duke hipën halo, manan të këtërë të sa njeri ju vjen në gradën me pejgamberin, me sinqertit, me ata njerëz me të cilët Allahu dhul gjelal është razi. Pra të rësvije pra obligimi pa cilin dhe thot nuk ka shpëtim është 5 vakte. Pa cilin nuk ka shpëtim hiq është agjinimi muaj Ramazan. Pa cilin nuk ka shpëtim hiq është 2.5% me dhënë zeqat. Që të janë gjanët të cilat dhe thot njerën e kurtalisin për zjarëmin gjehenimin. Elus të Allahu dhul gjelal me në bon për atim dhe qëka i nejna gati namazëve tona, se qaj qëka i nejnë gati namazëve dveta, ka morë besën e Allahu dhul gjelal, ndërsa Allahu është ai cili nuk e thënë besën e vetë, ndërsa Allahu pas ka thonë besë që atim dhe qëka i falin namazët, qëka që Allahu dhul gjelal kam i bon makfiret. Lusë Allahu dhul gjelal me në bon makfiret për hatër namazët qëka e falmi, lusë Allahu dhul gjelal me në bo makfiret për hatër të Ramazanit të cilë në agjinojna, lusë Allahu dhul gjelal me në bo makfiret për hatër zeqatit edhe sadakave të cilat japmi. E kulu kauli hadha, wa stakru Allahi li velekum, wa akhiru davana, in ilhamdu lillahi rabbil alemin.